Mundësia për të larguar Edi Ramën fillon ditën që Zoti Berisha largohet nga krye Partisë Demokratike. Nëse shumica e demokratëve nuk e donin Zotin Basha, dhe Zoti Berisha me hir apo me pahir, me edhe me këto mjetet primitive në mënyrën se si e largoi, edhe tribale, si largoi Zotin Basha, le të quhet mision i arrir dhe le të duart rokit nga shumica që e hoqi Zotin Basha, por të largohet edhe vetë dhe të japi rrugën një gjeneratë tjetër, sepse është realisht duke konsumuar. Shumica nuk donte Bashën, apo donte Berishën? Unë mendoj që shumica nuk donin. Unë mendoj që shumica nuk donin Zotin Basha. Dhe Zoti Berisha e kuptoi këtë situatë dhe menjëherë problemin e vet, pikërisht për këtë arsye se kuptoi që shumica e demokratëve nuk donin Bashën, e futi problemin e tij personal te PD-ja duke marr PD-n. Dhe tani është identifikuar, nuk arrim dot të dallojmë ku mbaron problemi personal i Zotit Berisha dhe ku fillon problemi politik i Partisë Demokratike. Ky është aspekti i parë. Aspekti i dytë është personazhi Ilir Meta. Ish kryeministri i vendit, ish kryeminist, ish ministri i jashtëm, ish kryetar partie. Nuk e di ç'i pozicione ka pasur, ish kryetar kuvendi. E ka pasur gjitha pozicionet më të larta në drejtimin e shtetit shqiptar. Nuk është i shquar si ndonjë figurë intelektuale jashtëzakonshme që ka lënë një produkt në jetën e tij, por jetën e tij aktive ka filluar rrugën e parë, e ka marrë si deputet. Dhe nuk ka bërë gjë në jetën e tij që thua se kemi një personazh që si t'ia bëjmë se pa të zbëndot Shqipëria. Shqipëria bën pa të gjithë këta. Shqipëria bën pa të gjithë ne. Por problemi është që problemet e tyre personale janë kthyer në probleme të publikut. Dhe në vend të diskutojmë problemet publike dhe këta individ, këta personazh, të diskutojmë problemet e publikut që janë mënyra se si shqiptarët do të shtohen në numër, jo të paksohen. Si Shqipëria do të zhvillohet ekonomikisht dhe jo të varfërohet, se si Shqipëria të integrohet në Evropë dhe jo të largohet Evropës.